Traksion turistik. Kaq, ju ja, ju jeni vendi që nuk përdorni vajin e ulirit, të lutem, duhet ndërgjegjësim, ju s'keni kulinari. Ju jeni te peskavica dhe te lakra, o manush tani. Mar, okay, mirë. Më vjen shumë keq që kur ne përdorim marrëdhënien Shqipëri-Kosovë, kur na duhet si motra dhe vëllezër, ne duhet ta diskutojmë edhe tani ka mendim aq personal dhe minoranca që ka lidhje me ne klubin. Ina mos flasë më të rreth katror. Ina më fal. Ajo që ble dimane, sa po e tha, është një puro racizëm dhe një puro hajvanlek nga goja jote, që nuk do të dëshiroja një të gjurë. Për e të pare që të mbështes. Dhe gjon, Ilaj. Këtë atë rëgjit e tona, Ilaj. Ilaj, ti ndosht të kene plan të kandidosh për deputetet të duen ca duart rëgjitje. Unë jam gazetar racional, po them të vërtetën, vla. Po them të vërtetën, si gjenti, si gjenti dhe i bën analist Tiranës dhe Shqipëris, kam dhe unë të drejtën për të i bërë analist Prishtinës dhe Kosovës. Pra, zotri të lutem, jeni një vend me një kulinari që lë për të dëshiruar mes... Sa një hivë dashër miqë, dole këtë tema, stop, mjefton, ky festival ngjaje historike dhe mbajtje po. Ti që ka një kuzhinë mes Orientit dhe kuzhinës otomane nuk do të thotë që s'ka kulinari. Ina, ke gjë për të thënë për sa ka identiteti keti pasat italian, identiteti si Shqipëri, po le. Apo se vjen atë mos e hyn në tema. Po sa denigroni emisionin se është katër Kosovë. Ina, se s'kam ku do ikim. Ina, për sa ne shumë keq që ne arrim, domethënë të flasim me këtë gjuhë, sa herë ka raste që jemi motra dhe vëllezër dhe jemi një. Dhe tani që vjen puna e Sunny Hill, jo na e morët, jo ja u morëm. Jo më jo, Ideja jote. Për mendim, ore, që pun ka mund me ty tani po mbjera. Ama ta mbaroj, do të se skupë motra dhe vlezës, po. E, ama të kejtë se kam gati këtu, po pret. Êshtë tema. Për bomba. Qfar po ndodhë, është bekim, apo nuk është bekim, dhe unë po këtej përgjigje. A, cili është përgjigje jote? Unë mendoj që është bekim dhe unë mendoj që jemi një dhe unë mendoj që Sunny Hill është i shqiptarëve të gjithë kudo që ndodhen zhvillohet në Prishtinë apo zhvillohet në Tiranë. Në dëshirën time duhet të jetë i Prishtinës, duhet të vazhdoj tradita që tjetë në Prishtinë dhe duhet që e gjithë gjëja të funksionoj si që ka pas funksionuar. Sa një dhashë miqë, një këndështrim që asë e keni parë, asë dëgjuar dhe menduar. Fred Cako. Shikot, 2 sekonda do them një fjalë të krahasosh Kosovën me Sunny Hillin, është do më të